Tjetër pa tjetër me velinë e vjetër, me shokin tem. Jo lëri, po pak i bajte. Po pak shor, tani sallat në dorë. Po. Pse ka thur, ti li fronga në dorë. Un me ti moj. Te kundarshteje. Oh, më ije. Po plako. E hamë gjysën e vallit, a? Po, gjysën e vallit shkoj. Arar. Po më shoh. Ku tjetër pa tjetër të curri vjetër. Ditë e mëdhe, ditë e zotit, po dita dajes. Po, daja gom dysh, katër dysh. Duni dajen se daja i don shumë. A çu? Çfarë? A daja shajt? Ah, daja është. O e kurse u daja. Daja. Ku tjetër pa tjetër? Te daja. Daja, daja. Daja, djalëri po pak i vaj. Pak i vaj. Sallata, sallata, mallata me këmbë të çata, me fukur selvanë çata, dhe 50 cent topa. Ku tjetër pa tjetër të curri vjetër? Kumpira 50, kepa 50, kasesi 50 cent, kumlla për çent. Një tjetër, na këtocën. Kalamuça. Kalamuçës. Me mosteqe, pa mosteqe. Ka të cupa njerë. Ku tjetër, pa tjetër, të cupa. Pa të moment, 50 cent, ose 50 cent për ditin e dojes. Zoni dojnë, qine dhe dojnë, që një i gojbe do motë dojes, se doja ju do shumë. 50 cent, vetëm për 50 mula skivionit, mula bio, mulus, curës, skivianës, grëbeshës, papaganës. Pra speca, se borë ka djekë, edhe pa djekë, dhe mund, speca djekës për burra, edhe për grau. Tu nga curë ju presim, spanakin po, po ku peqit pitën më vla, spanakus i kuqës, me amatur, hekër, amatur, cement. Tu nga curë, dite dile, dite dojës, ju presim, Allah ju, dikas fora, qysë!